Në përpjekje për ta lehtësuar jetën, banorët i kanë braktisur vatrat e tyre të mosme dhe janë shpërngulur në qytete apo në fshata tjera me të afërta të shtimes. Fshati Llanishtë ndodhet 14 kilometra larg qendrës komunale. Rruga me shumë kthesa tashmë e asfaltuar të shpjen në brendit të fshatit. Shumë marra e fushat që thonë se bëjnë bereqetin kanë mbetur të pashfrytzuara. Edhe këto shtëpi, kur deri vitin e kaluar kishte banor, janë mbyllur. Është ky fshati Llanishtë i komunës së Shtimës. Merreni me mend, rruga e asfaltuar, ujë mjaft, rrymë po, kushte për jetesë po, por njerëz nuk ka. Do thotë, Llanishta është e boshatisur. Asnjë familje nuk jeton, edhe pse kanë ndërtuar shtëpi viteve të fundit, ata janë shpërngulur në shtime. Vazhdoni boshatisja fshatrave të komunës së Shtimës me mungesë të perspektives, kurse rrin një veç kanikur në botën e jashtme. E një banor duke parë rëndësinë e kësaj bjeshke me ajër të pastër e bukurinë të rrallë aty natyrës, ka ndërtuar një shtëpi malore dhe shpesh e viziton këtë anë. Kushtet për jetesë janë të mira ndanisht, ka rrymë, ujë, rruga është e asfaltuar, kushtet janë të mira, Llanishti e ka një pamje shumë të mirë për jetë. Unë jam kthy këtu në Llanisht, tu i marru do villa, do shtëpi banimi këtu, më kthy me etu, mi motivu edhe njerëz për me orën të armën me etu, se është kushtet janë shumë të mira në Llanisht. Fshati Llanishtë është vendi i mirë për të jetuar me rrugë të asfaltuar, ujë të bollshëm, por edhe natyrë maxhepse. Dimri i kishte dhënë jetë shumë gjyshe këtij fshati. Ndërsa qetësia në këtë vend krijon të zhurmë të mërzitshme sepse nuk dihej ndonjë banor aty pari. Ty vetmin që mund ta gjesh çdo herë në natyrë duke shëtitur është mullisi i fshatit që nuk ka shumë punë, por mullirin nuk e mbyll asnjëherë. Në fund realitet komunat i kanë fojet. Më spori pse? Rrugë shumë e vonesë. Pa rrugë nuk jetohet. Kështu që tash ti këtë kanë shumë rrugë pa di hava armo. Do ka shumë e mirë, veni o shumë e mirë, edhe bereqet ka, mirë për kujna mo, kujna mo, ka ndikë për pulota, s'kvehet mo. Kretë të tërën shkaktorët komunarë, po kjo më linë punën bëbë e bëbë gjyshë. Ta është i kjo në duftë të djegën, mas duftë të kemi që 5 vjetë kemi këtuja 5 funksion. Jam i gëzushëm që këtu në venin në duhur a 5 qyshë akonë, më rrujtë tradita. Ta këshirë ma perune dhe që të kusë mas neva ajo. A e ka thënë se zgjodhë dit heret në orët e parat më nëgjesit për të shëtitur mali dhe ajrin e pasër të fshatit Llanishtë. Dikure kemi punuar shumë tokën, në këtë vendë është bërë buka shumë, por edhe gjërat e bereqet e tjera janë bërë, rëfen banori fshatit. A përshe, 1 kg një kumpire ko, për kusë me punu mo, s'ka njerëz, ka nik njerëzit. Këto problemi, qëllëshot këtë vend, gjenaho, mero. Fshati Llanishtë, i cili ndodhet pa kilometra larg qytetit të Shtimes, ka mbetë me vetëm një molli e pa asnjë shtëpi. Ky fshat është ndër banimet e hershme të kësaj ane, ndonë se numri banorëve për gjatë viteve është dogluar. Banorët e larguar nga fshati thonë se jeta në këtë anë ka qenë gjithmonë e mirë dhe ato pak fiset që kanë qenë kanë pasur harmoninë mes vete.